Lirimi nga detyra i Gazhelit, kush është ambasadori i ri i Shqipërisë në Turqi. Më njëherë pas lirimit nga detyra të Gent Gazhelit, presidenti i Republikës Ilir Meta ka dekretuar ambasadorin e ri të Shqipërisë në Turqi, Kastriot Robo. Emërimi Robos në këtë post është bërë me propozim të kryeministrit Edi Rama, ndërsa në dekret sqarohet se ai do të jetë dhe ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Azerbajxhanit, në Republikën Islamike të Iranit, në Republikën e Kirgjistanit, në Republikën Islamike të Pakistanit, në Republikën e Gjeorgjisë dhe në Republikën Islamike të Afganistanit, gjithashtu dhe në Republikën në Kazakistanit i rezident. Dekret për emërim ambasador në detyrë në mbështetje të nenit 92 shkronja dhe, nenit 93 të kushtetutës si dhe të nenit 26 të ligjit numër 23/2015 për shërbimin e jashtëm të Republikës së Shqipërisë me propozim të kryeministrit dekretoi. Neni 1, zotin Kastriot Robo, emërohet antar i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Turqisë, rezident, si dhe ambasador i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Azerbajxhanit, në Republikën Islamike të Iranit, në Republikën e Kirgjistanit, në Republikën Islamike të Pakistanit, në Republikën e Gjeorgjisë, në Republikën Islamike të Afganistanit dhe në Republikën e Kazakistanit i rezident. Neni 2. Ky dekret hyn në fuqi më njëherë. Numër dekreti 11357 Tiranë, 19/11/2019, Presidenti i Republikës Ilir Meta.